Ja ku rikthyem përsëri në studio live në këtë pjesë të fundit për mbrëmjen e sotme dhe do të shkojmë në Britaninë e Madhe, do të kemi mjekun Sali Urova me cilin do të flasim për situatën më të fundit që po krijohet në botë për variantin më të ri të COVID-19 Omicron. Zoti Urova, mirëmbrëma dhe faleminderit. Mirëmbrëma ju, Urovi, Urova. Çfarë mund të themi për këtë variant të ri të COVID-19? Si situata në Britaninë e Madhe, por na përshkruani pak edhe situatën globale. Atëherë, në Britaninë e Madhe, atë që po vret është pak a shumë ajo që shohim edhe në vendet e tjera të Europës ose në gjithë globin, në rritje të madhe të numrit të infeksioneve, sepse veçoria e këtij varianti me dhënat që kemi për momentin është pikërisht infektueshmëria e madhe e këtij lloji virusi, e këtij lloji varianti. Gjithmonë në bazë të dhënave të pakta, si të qoftë, që kemi deri në këtë moment, virulenca duket sikur është pak më e dobët se sa me variantin e parshëm që ishte Delta. Pra, aftësia e virusit për të shkaktuar smundje është pak, duket pak më e dobët. Megjithatë, kjo kompensohet, domethënë rrezikshmëria e këtij varianti është e madhe gjithsesi, sepse është infektueshmëria tepër e lartë, është jashtëzakonisht i infektueshëm, domethënë numri i infektimeve pikërisht sot dhënat e fundit në Britani është rreth 150.000 raste të reja. Raporti ai koeficienti R që paraqet pak a shumë infektueshmërinë e virusit në gjithë Anglinë është 1.2, kurse në Londër është 1.5. Dhe më thanë, në qovë se sot kemi 150.000 raste të reja, me këtë koeficient, nesë do të kemi rreth 225.000 raste të reja. Pra është prekuese shpejtësia e madhe e infektimeve tek popullsia. Sot ju pyes pak me moshat më të prekura nga Omicron. Si variojnë ato? Janë moshat e reja, moshat, po themi, më të mdhaja? Si është situata? Deri tashti kemi vure një infektim të moshave relativisht të reja, dhe mund 18-55 vjeç. Pikërisht kjo ka krijuar atë, dhe mund kemi përball faktin që nuk kemi akoma hospitalizimi, nuk kemi shumë shtrime në për spitale, por në qovë se vazhdojt me këtë numër infektimesh, atë ja kuptohet pikërisht edhe javën e fundit, kemi pa edhe një prekje, se më thanë, të një rritje të infektimeve edhe të moshave mi 55 vjeç, dhe kuptohet, sa më shumë që të rritet mosha, atëherë kemi të bajmë me persona që kanë probleme të tjera me shëndetin, dhe në qoftë se i shtohet edhe mungesa vaksinimit, atëherë pa dyshim që do të rritet edhe numri i personave që do të kërkojnë ndërhyrje mjekësore, që do të kërkojnë shtrimin në spitale dhe që do mund të komplikohen dhe të përfundojnë në repartet e terapive intensive. Doktor, në qoftë se shikojmë dhe hartën e përhapjes së Omicron, është afruar në Shqipëri apo jo? Si është situata rajonale, po themi, në Ballkan? Të them të drejtën, nuk kam të dhëna për Ballkanin, por ajo është domethënë pamja është pak a shumë e njëjtë në të gjitha vendet. Para dy javësh në Britani u flitte për 2-3 raste që u zbuluan sepse kishin ardhur disa persona nga Afrika e Jugut ku nisi kjo, domethënë u zbulua kjo variant i ri, dhe mbas dy javësh bëhet fjalë për 150.000 raste të reja në ditë. A njëta do të ndodhin në qovë se nuk ka ndodhë edhe në vendet e tjera. Të them drejtën, nuk kam dhëna për Shqipërinë ose për vendet e tjera Ballkanit, po në qovë edhe një rast, në qovë se ka depërtuz, më dhe mërëna kufinit, mërëna pak kohet, dhe të kemi një përhapje e zakonisht malë. Nuk ka asë një arsye tjetër që të ndodhë ndryshe. Mirë, dua të pyes tani për një tjetër çështje, doktor, flitet shpesh për imunitetin kolektiv. Sa larg jemi këtij imuniteti kolektiv që është folur shumë edhe në mjedisin tuaj?
Po, imuniteti kolektiv është arrijet kryesisht me vaksinimin. Domethënë në Angli, për fat mirë, ne kemi një nivel jashtëzakonisht të lartë të vaksinimit. Është vaksinuar pothuajse 75-80% e popullsisë. Pjesa tjetër është thjesht personat që nuk e kanë marrë vaksinën domethënë në mënyrë të vullnetshme. Dhe bëhet fjalë për 6 milion persona. Pikërisht ne po të flasim po të përgjigjem pyetjes që më drejtuat, domethënë ne jemi afër asaj imunitetit kolektiv. Por imuniteti kolektiv gjithsesi duhet të ketë shifra mi 90% që të arrihet plotësisht. Nëse flasim siç thash 6 milion persona janë prep të pa vaksinuar, atëherë me këtë infektoshmëri të këtij varianti, nëse ky domethënë ky komunitet i personave të pa vaksinuar do të infektohet, sigurisht do të kemi një rritje të madhe të shtrimeve në spital dhe komplikimeve si rrjedhoi. Kjo që është një problem fatkesisht mjaft real. Kuptoj. Dua kaloj tani te një tjetër çështje, doktor, në lidhje me masat që po merren. A është masa e duhur ulja e lëvizjes së qytetarëve, shtrëngimet tani me rastin e festave të fundvitit? Po, këtu domethënë çdo zgjidhje kuptohet nuk është ajo ideale. Në Korrik kur në Angli u hapen komplet, domethënë ato u hoqën komplet masat shtrënguese nga vala e dytë që ndodhi në gjatë dimrit dhe gjatë pranverës. Ideja ishte që të mos kthehemi absolutisht më në situatën që të kemi një lockdown të tretë, si ta them. Por sidoqoftë, këto janë domethënë situata që nuk mund të parashikohen. Domethënë qeveria e majti sidoqoftë një rezerv, një plan B, një plan B, të cilin fatkesisht duhet themi, po mundohet ta aplikohet tash. Dhe plani B parashikon që të kufizohen vizet, të kufizohen grumullimet e shumta, të ndalohet të kufizohet udhëtimet e njerëzve, sidomos jashtë shtetit, të bëhet e detyrueshme mbajtja e maskave në ambientin publike. Domethënë gjithsesi nuk është komplet një lockdown, por sidoqoftë për një pjesë të ekonomisë është një tronditje tjetër, një goditje tjetër, dhe kjo nuk është pak kuptohet. Por kthehemi edhe një herë tek problemi i parë. Domethënë qeveria ka si prioritet shëndetin publik. Dhe në qoftë se shihet, domethënë buletini i fundit i kryeministit ishte që ne nuk duam që të arrim në një tjetër lockdown. Situata do të monitorizohet çdo ditë dhe bile çdo orë. Marrin dhëna se si përhapet virusi, sa janë shtrimet në spital, sa është i ngarkuar sistemi shëndetësor nacional, dhe në bazë të tyre vendoset. Para 3 ditësh u vendos që nëse një person, po flas për ambientin ku unë punoj, një koleg për shembull i imi, nëse rezulton pozitiv me virus ose një familjar rezulton pozitiv me virus, deri para 3 ditëve ishte që të vetë izolohet për 10 ditë. Sot ndryshoi, sot u bë 6 deri në 7 ditë dhe do të bëhen teste, kuptohet, në mënyrë që të rrjedhin edhe herë, domethënë të rrjedhin ekonomia, të rrjedhin puna, të mos ndalet absolutisht asnjë aktivitet. Por kjo është diçka që do të monitorizohet ditë pas dite dhe orë pas ore. Dua t'ju bëj një tjetër pyetje, doktor, në lidhje me një lajm të fundit që është publikuar ku një njeri ka humbur jetën pas vaksinimit me vaksinën Pfizer. Çfarë do thotë? Pse humbin jetën njerëz pasi bëjnë vaksinën?
Këto të shi janë, dhe më hanë, raste të shkëputura nga konteksti dhe nuk mund të jepet një shpjegim. Dhe më hanë, ne kemi vdekje personave edhe të pavaksinuar edhe në moshë të re që mund vesin nga tromboembolit ose nga probleme të tjera e tjera tjera. Por, në këtë rast, në këtë situatë, kur kemi një vaksinim masiv, atëherë një vdekje, qoftë edhe pas vaksinimit, ose një periudhë të shkurtër pas vaksinimit, ose edhe disa ditë ose disa javë pas vaksinimit, atëherë çdo gjë i akuzohet, i dedikohet vaksinimit. Kjo nuk është gjithmonë e vërtetë. Mund të jetë, duhet të shkuar rast pas rasti. Mund të jetë lidhur me vaksinimin, por mund mos jetë. Sidoqoftë, vaksinimi shpëton me qindra e mia jetë tjera dhe komplikimet mund të ndodhin, por raporti i komplikimeve me smundshmërinë dhe vdekshmërinë që mund të ketë nëse ti nuk je i vaksinuar është jashtëzakonisht i ndryshëm, kështu që nuk mund të bëhen në krahasime të tilla. Mirë, doktor Rova, ju falenderoj shumë që ishit në studio live nëpërmjet platformës Skype. Kënaqësi. Faleminderit juve. Mirupafshim.